Hajde, luftën e kena pas para një 18 vitëm, 19 vitëm. E ty t'ka vdek nona apo baba në Tetova, apo në Shkop, apo në Malzija, apo në Koks, apo në Shqipnija, apo dikon tjetër. Më falj, sa herë kalon aty pari? Sa herë je nol për me vizitu vorrin e nonës edhe të babës? Sa herë je nolën për me vizitu vorrin edhe nonës edhe të babës? Më falj, ndoshta e ki në një fshat tjetër. T'ka vdek të dojt, i ke vërës të dojt. Sa herë ke shku të dojt? Shumë herë. Sa herë ke vizitu vorrin e nonës? Hiç asnjë herë. Sa herë ke ardhur ti gurbetit edhe ke shkuar ke vizituar vorrën e nonës e të babës asnjëherë. Um fal, ku është dashnia? Dashnia për prindin është edhe mas vdekjes, sepse aja është një zinxhir që nuk shputet derisa ta takojmë të Madhin Allah xhaleshanuhu nesër kur të dalim para madhërisë së tij. Për këtë të dashurit e me vëllezër dhe ju motra, Zainul Abidin thot, na nuk jemi duke parë njëri që e respekton nonën ma shumë se sa ti, i thujnë. Por pse nuk po hanë me një pjatë me ta? Ti e ma i kujdeshmi ndajtyre, ma i doshurin ndajtyre, pse nuk po hanë me një pjatë me ta? E keni pasët? Djem vajzat, nuk hajnë me nonën edhe me babën, për shka se këti pjodri edhe t'luga, ha? Ha? Bile shpesh, ja qojnë ushimin në atë dhomën tjetër, apo në podromën e për mos me minimizuën fort. Ha? Pse? Kur të vjeni musafir, ka hongër baba, nona ka hongër. Pasha zotin e nuk s'ka hongër aji. Jo dozhërit e mirë, aja është baba, aja është non, letë vjen president, letë vjen kryeminist. Pse ata e kanë ma mira, po që parti mërë burë? Aja është president të jëtë, aja është ministresha jote. Aja është princesha jote, sa aja është nona, aja është baba. Ka thonë ti pedon shumë, po pse nuk po hanë me një ushqim me një pjatë me ta? Thë vëllaj, unë pas ki vrejt. E khafu anë të sbiqi jedi, ila me sebëkat i lejhi ajnuha. Thët ja kam frigën zotit gjeleshan u, se pos gjatë të dora ime, me marrë një kafshat, që syri nonës ka paraprim për me marrë që ta maherët. Fa akunu kad aqaktuha. E tashon e jam nga gjynaqarët më të mëdhej nëse veproj kështu. Ja Rab, për para edhe këtu e kemi pas këtë tradit. Pa thonë baba nona bismillah, se ka zgjat dorën djalia po vajza.